qytetarët sigurisht që kanë nevojë shumë e më shumë, në legitimitet të tyre, 5.2 miliard, 52 milion dolar, prek taksën atje, prek taksën këtu, që do me thëmë prek ta, kë gënjeni, do të thot që të prekësh taksat, do të thot pastaj që të cënosh pensionet. Pse i kranësoni paketat, thoni që Kroacia ka hequr taksën? Po Kroacia, a e mbron biznesin e vogël dhe qytetarët me energji? Fatkesish në konferencën e kryetarëve, dje ndodhi një ngjarje dhimbshme, një njollë turpi për parlamentarizmin shqiptar, një mungesë vizioni dhe koherencë ndaj atij realiteti dhe çfarë ne do të bëjmë dhe si do të përgjigjemi ndaj tij. Një qëndrim antiperëndimor, i papërputhshëm me qëndrimin e partnerëve tanë dhe intereset e rajonit. Zoti Balla, ju duke përdorur pushtetin tuaj, pavarësisht ishit apo nuk ishit në atë mbledhje, me kontrollin e majorancës, bët që ajo konferencë sabotoi votimin e sotëm për t'ju bashkuar një proteste që ndoshta mund t'jetë edhe nga ndonjë qytetar i pa angazhuar politikisht, por që sa kohë Sali Berisha, televizioni Dbirit Saliut dhe televizionet e Vladimir Putinit t'i bëjnë jehon protestave që ju organizoni, mbajni me shnet. Kërkoj rezoluten, sepse ju po shkelni embargon, po shkarkohen anije ruse në kundërshtim me embargon, në një kohë kur bota shpall Putinin kriminal lufte. Ju vazhdoni dhe vazhdoni, thonë janë grur, nuk është grur, janë tuba. Pandaj të fusi rezoluten, të respektoni embargon,